Emisioni Përputhen tash e disa edicione po sill situata dhe takime mjaft interesante. Edhe këtë edicion mjaft interesant po duken konkurentët, por si që dihet, konkurentët e kaluar nuk harrohen asnjëherë. Ata kanë sillur show të vërtet në program. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Oroela dhe Vedati janë dy ish konkurrentë të Përputhen që ishin mjaft të dashur për publikun. Në emision ata kishin takime të shumta, por që nuk arritën të përputhen. E kjo gjë ndodhi disa kohë mas emisionit, ku të dy vazhduan lidhjen. E si që duket, kjo lidhje u kurorzua me një bashkëjetesë, e cila tani ka sjellur shtatzaninë e Roelës. Është vetë ish konkurrentja e cila ka postuar në Instagramin e saj dhe ka treguar se është shtatzënë. Si duket, çifti do të bëhen prindër për herë të parë.